Sonte mbyllet afati kalimtar i verës në IPKO Superligën e Kosovës në futboll. Kampionja aktuale Drita nuk është se ka ndryshuar shumë në organikën e saj, por ka pasur 2-3 largime të rëndësishme. Megjithatë, Gjilanasit kanë plotësuar këto pozicione me disa lojtarë të njohur vendor, por edhe nga jashtë vendit. Nën kampionja Prishtina ka marrë në radhët e saj futbollistë të shquar në futbollin kosovar, kryesisht duke përforcuar repartin e mbrojtjes, palën anash edhe fazën sulmuese. Lapi ka bërë ndryshime të mëdha duke nisur nga shtabi teknik. Trajner i ri i Lapianëve është Bylbyl Sokoli. Te Bardhëkaltërit nga Podujeva ka pasur transferime të rëndësishme, ndërsa kanë ruajtur pothuajse të gjithë skuadrën e stinorit të kaluar. Trepça 89, Gjilani dhe Liria janë ndër ato ekipe që kanë ndryshuar thuajse tërësisht krahasuar me sezonin që lan pas. Mitrovicasit dhe Gjilanasit kryesisht janë përvërcuar me lojtarë nga Shqipëria e Maqedonia, përderisa Liria ka kthyer shumë futbollistë që më parë ishin pjesë e këtij klubi. Largime e transferime sigurisht se ka pasur edhe te Drenica, megjithatë këta të fundit kanë humbur disa elementë të rëndësishëm për edicionin e ri. Dyja radhës i kampioni i Kosovës Feronikeli ka bërë një afat kalimtar mjaft të frytshëm duke u përforcuar me lojtarë cilësor nga Kosova. Duar Kryç nuk ka qëndruar as flamurtare, kurse nga tri skuadrat që janë inkuadruar si vjet në elit, Ballkani ishte më aktiv në lëvizjet e futbollistëve në krahasim me Ferizajn e Kekun. Ndeshja që hap edicionin e si vjem të Superligës zhvillohet të shtunën ndërmjet Feronikelit dhe Trepçës 89 me fillim nga ora 16:45.